Një 27 vjeçari ka vënë zjarrin makinës së një gruaje në spital të Durrësit. Policia identifikoi përmes kamerave të sigurisë dhe arrestoi. I riu është person me precedent penal dhe ka bërë burg për dhunë në familje. Një iri është afruar në mesnat tek një parkim në spital të Durrësit. Me kapuç në kokë është afruar një makinë dhe i ka vënë zjarrin, më pas u largua. Pronarja e makinës, kur pa që mjeti i saj po shkrumbohej, njoftoi menjëherë policinë. Efektivët shkuan në vend ngjarje dhe morën videot e kamerave të sigurisë në zonë. Pasi kqyrën me vëmendje, vunë re se në orën kur u bë denoncimi, në atë rrugë kishte kaluar vetëm një person, e identifikuan dhe i vunë prangat. 27 vjeçari akuzohet për shkatrim prone me zjarr. Ai është banues në Durrës dhe i skeduar, pasi disa kohë më parë ka qenë arrestuar dhe i dënuar për veprën penale dhunë në familje.